Që të thonë, se s'ka lidhje me Kozakun, ai thotë jo more, ti s'po hini to. A je tu kuptu. Po. Nuk e di se sa je tu kuptu. Tash unë un po vete ti në Ferizaj, po më thom, po marr shembull ty. Po vete ti në Ferizaj, po mirë, po ndoshta ti s'je kurkush, jam atë ço dikush në Ferizaj thotë, a di çka o vëlla. A je tu kuptu, për tjerë, kush je ti? Po, thërë thotë. A kupton çfarë thon? Ka pa i noti. Jo më sonde, po Kozaku ka rrethin e vet, o ka shokët e vet më. Ka njerëz që simpatizojnë, po për Zotin ka. Të betohem ka, unë për, për atë Zot ka. Ka çuna që simpatizojnë, po nuk është puna, jo po Kozaku. Ka çuna se thotë e ka simpati, thotë për Zotin po i dal sot, s'e rruhet, di del. Të betohem, jo ndonjëherë biles e bun fort, se di unë. Tash ai nuk merr gjak për ta, shok, po me null aty të betohem s'te me, s'len. Ai tash nuk po them se del e qet push nesër për ta, po me null aty të betohem s'len një herë. S'e di, Çlirim, si me ta spjegu, burr. Nuk e di si me ta spjegu. Kallaj nuk është me shku në zonë të atij tjetrit, për zotin e madh, po i herë unë un për veti s'mund i shkoj kuj. Me, me kamë hap jo. Unë s'mund i shkoj Selcën Ferizaj me thonë o Selcë që kum ke. Jem me live hapun se dasht e pa dasht e ban atë tjetrin me vepru. Edhe me ken tutsi më i madh në botë çohet një rob jo më në shtëpi teme s'ma bën ashtu. Unë shkoj e kryj punën e vetë në shtëpia, po pa ma marr vesh kush. Po se po shkoj. Po, po, po. Një pikë të ujit, legen. S'do njerëzit sherre o kusho, po edhe në gjë sekond. Unë s'jam në për lagje, se s'po përmenim live-in. Tu i ra poris, o filan, jam filani, për sharëp, nuk ke shku te filani të kanë grinj. A kupto, s'ke shku me afru la shtëpisë filanit kur je i grim, prej tjerëve, se ça je ti, ça lyp. Ti hin kryje punën, thosh shok, se ndoshta ke drejt Zotit, a e din edhe në drejt Zotit. Edhe çunat tamam të kuptojnë kur je në drejt Zotit. Por kom hangër bukë në Ferizaj tre muaj pasha familjen tonë më kanë dhënë respekt, po kam nejt urt, kam ditë me nejt. Nuk kam dalë në të bënë nëpër ga, gi, gu, ga, gata, gata. Më pashin njerëzit në sy shok se ish kam dhënë zemra. E të kuptu, pasha familjen as me pagu kafen se më lashën për shembull. E të kuptu shokun tënd, se ishte të dhimë zemra. E ke pa punën tënde kur s'ke hap men ato, s'ke shit men. Shef ai tjetri më shok se ke hall. Shef ai tjetri kur shkon për hall, ti shef ai tjetri kur shkon për gadegrum, badabum. A kupton? Ke ke masën e kush? Zizë, më. A tu tut se ka ardhe e mi, jam shef. Për të minit? Më shefet masa për e minit. Ka ardhe jetë e keqe, mbrofti lumi, zë tutet masa për e minit. Kurse përpara i mash mi macat me hangër mit. Që bekim qa muhabetit a këtë qa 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 kuptimit kishte? Qa kuptimit kishte? Aman, bre, ma spjego se. Bashën lujtë. Qa kuptimi kishte të me? Aja shku me pasaport. Po me pasaport shkuhet, ose kartë identitetit. Ha, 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 ha. Më bëni me qesh njoni lot. Ka të më bëj interesante njoni. La nam, ke. E ka beka. Shok. Djali i mirë bën rrugë vetit gjithkun, gjithkun. E kam marrë unë një shok Ferizajt është ai. Se s'du me i përmend tash këtu. E kam qu prezentu me 4-5 shokë në Shkodër. Ka nejt një vjet në Shkodër. Nuk ka kthy mo. Ka ble shpinë aty, ble, investu në Velipojë, e bo, ka ton shok, o shok edhe, mo shumë se unë ka shok në Shkodër sot. Na e din të për ka e kam. Po, po. E kam qu vlla, kam prezentu me dy tre shokë, kam nejt ne me shokët e mi, dy tre, se ish djalë tamam, më ka respektu. Po. O shok, sot ka sh më shok më shumë sa unë në Shkodër. A djalë i mirë o vlla, jo Rizën, jo. Jo, jo, tjetër. A djalë i mirë mo shok, a djalë i mirë, është zemër mirë, është i zgjuar, është i meçëm, hap rrugët e vet, ku të tjetë, e ke nuk ka me thonë, djalë i mirë nuk ka lidhje i ka e ta kua. I mirë, i keq, dy. E do, e do njerëz. Është i zgjuar. Nuk betohem, ton shokët e mi, e shokët e shokëve të mi ka shokë, se ton, unë nuk e kam atë tipin si largohem fort, fort, fort. Ai, hu, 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 po, po, shok me të ton, punon. Po, vashë se ndoshta gjysë janë probleme me njëri tjetrin nëpër Shkodër, ky me kërka, me shok me të ton. Po, s'po e kërton. Po zë më thonë gjë, është ti je djalë i mirë, duan çunat. Rrihur, mos e merr me thashetheme, mos rano kërkën, mos baj fjalë, kryesorja. Kryesorja mos e baj fjalë. Je në Shkodër po bajte fjalë, ti kryt. Af. Ti mundesh me kanë shok me të tona, ma me bajt fjalë prej të njëna të tjetra. Në trigat Marseli kanë hangër djemt më të mirë. Ma betet. Tash ulet në tavolinë, më ka ndodhur në shkollë, mu kam pa që çaj djemsha. Ulet thot, a djalë i mirë Sela, eh? djalë i mirë. E i mirë, i mirë thot, po pak i gutshëm. I gutshëm domethënë në gjak të zezë. Edhe kjo nuk ka fjalë e keqe, po thotë ja është pak i gutshëm. Atë shkon e i thot, o Sel, ka thënë Aroni për Selin është i gutshëm edhe shumë djalë i keq. Tani ti më vjen më thonë, mu çka ke thënë, a ke thënë ti më mund i gutshëm, jo, kam thënë veç i gutshëm. E hangre, i ka për leshok. Se si është të si? Njerëzit dënë, nuk duhet mo, u hap, u hap me rrugët e sherrit. Qa me të... Për gjë gjë, qa me të përgjigj mër minok drejse, që për të shkullit dy veshë të pafsh me vëmendje. Për punë të mia jo aty, po në cepën se botës hi, edhe midis du.